gjithmonë më zeni kështu duke dasht me ushqy me hohen, me produktet e hohes, të cilat janë edhe me mjalt, me kanel, dhe janë super të shishme, normalisht edhe me Pepsin dhe Elbar që janë me qëtanë të emisionit. Gjdo dit ne kemi edhe televizion 21 në Maqedoni, pjesë të 21 gratrit, dy kolege tona Sabina dhe Rina gjithmonë kujdesen që gjdo aktualitet që ndodhë në Maqedoni të nasilin dhe të bëjmë pjesë të 21 gratrit për shikuesi tonë që i kemi jo vetëm në Kosovë, jo vetëm në Maqedoni, për në Shqipëri e shumë e shumë gjerë, sepse edhe diasporën ju edini që edhe pse na keni arë të tunë i dalim i presim, kjo është rubrika Miqtë e Vini Bashkëqytetar që vjen çdo të premtë për ju, keni pas ditën e djeshme, ndërsa nga Shkupi, më saktësisht sonte të kemi material nga Kërçova, janë një grup shumë i njohur prej atje që ka shumë vite që nuk janë bërë bashkë në një skenë, një grup nga Kërçova, të cilët janë rikthyer me një koncert dhe të cilët të gjithat ndjenjë dhe emocionin që kanë pasur e kanë nda para kamerës televizionit tonë. Një bruhu, kusë të lejnë në kurë të vetë mua. Në këthejnë, jë dikë dhe vetë të tjerë, ku prakë do qëjnë të rëndu. Në fyrurit të themu të shikua, në lumit të në jetë ajo në rodi. Po sot ku ty të kam raktisu, shumitë të kurbeti ma ori. Gëzohu, gëzohu, u s'ka na i me tashu, po a po vjerë, vjerë me rini. La, nga la, i s'jeve të tjero, e jo nga je, ke qëllë dhe dhe tjesh, u s'ka na i me tashu. Gëzohu, gëzohu, u s'ka na i me tashu, po a po vjerë, vjerë me rini. Të nderuar miq, përshëndetje nga Uskana, pra nga Kërçova, jemi këtu në një këtë koncert i cili ka mbledhur të gjithë qytetarët dhe sidomos një pjesë të madhe të mërgjimtarëve në qendrën e qytetit. Bëhet fjalë për manifestimin Uskana ime dhe këtu me mua së bashku është organizatori, kompozitori, tekstshkruesi dhe kitaristi, shumë tituj. Për njerë, zotri Qamil Aliu, për shëndetje dhe mirë se ju gjetëm këtu në Uskan. Shumë faleminderit, unë t'ju them mirë se erdhët, në nderuat shumë, sepse vërtet televizioni 21 është te për i shikuar edhe te ne, dhe vërtet ishte një privileq për ne të jemi bashkë me i sonte. Po të qesh ftyra, do e thënë gjithë shka ka kaluar mirë, sepse sa po përfundoj? Mendoj se... Ka qenë bukur, për arsye se kjo ishte një sprovë e rëndë për ne, ishte hera e parë pas 30 vjeç të mblidhemi sërish, të ringjallim të kaluarën, nostalgjinë e këngëve, që në një periudhë të madhe të them kohore, heshtën për arsye më tepër të regjimit të atëhershëm monist. Fundja ai regjim na ndëshkoi, na burgosi një pjesë të anëtarëve të grupit, disa të tjerë u larguan në Amerikë. Me gjitha të ne mbjetuam, sot është një kohë e re, një mundësi e re për ne, dhe vendosëm seriosisht të amarrim këtë punë, të vëmë veten të them në një binarë të punës, dhe të shofim a jemi vërtet ata që kemi qenë dikur me atë energji, me atë kondicion, me atë vlerë këngës që të t'ja japim publikut, sepse e veçanta e grupit gjithmonë kemi thënë është ndjesia e përbashkët e ndjenjave të them me kërçovarët, sepse ne vuajtëm vërtet në burg për atë vuaj që më tepër e kishin vetë popullin në Kërçovë. E them këtë për një arsye shumë të shëndosh, sepse Uskana si këngë na uan atë mua dhe na ndëshkoj pushteti për atë këngë, i këndonim qytetit, i këndonim lirisë që na mungonte, e dinim se mund të apsojmë dhe e pësuam, me gjitha të kënduam, pas asaj kënduam edhe shumë këngë të tjera, sigurisht që pushtetit do t'i pengonte, por kënga për kundra asaj që ne ishim në burg, kënga vazhdoj të jetoj në popull dhe populli e barte në gjdo vend
në çdo qytet, sidomos studentët në Prishtinë, diaspora e kështu me radhë, Ajo këngë është, të them kushtimisht, edhe himni i qytetit ton, emblema e grupit ton. Edhe sonte Uskana ju ka pritur me shumë duar trokitje, unë e shoh nga fytyrat e njerëzve që janë ndarë shumë të kënaqur, po më thuaj se ideja e kujt ishte që të mblidheni pas kaq shumë vitesh dhe të risilni të gjitha këto këngë në skenë, sepse sigurisht ju besoj kontaktet gjatë gjithë këtyre viteve i keni mbajtur me pjesëtarët tjerë të grupit. Po ideja ishte të gjithë, para prakisht ne vajtëm në Amerikë, u bashkuam së pari atje, bëm një selektim të gjitha krimeve, se nuk ishim pak, mund, mos e te proj, nuk doa të exageroj, por mund të kishim ndosha mbi 250 këngë për një periudhë kohore që kemi vepruar, dhe nuk jam unë i vetmi ai që kompozoja dhe shkruaja, sepse çdo antar i grupit në vete është kompozitor, është tekst shkrues, është instrumentist, dhe jam po aq të suksesshëm sa të them ndoshta edhe më tepër, nuk dua të them për veten time se jam i suksesshëm, por megjithatë publiku na priste, kishte atë nostalgjinë e vete për të na parë në skenë, thashë ka atë lidhshmërinë emocionale me ne, na e dha besimin dhe të shpresoj ne e kryem atë amanet ndaj tyre dhe e kënaqim publiku. Si të bënd të ndjesh fakti që dikur para shumë viteve keni pasur barjera përsa i përket këndimit të këtyre këngëve dhe sot me shumë liri mund t'i këndoni ato para publikut? Ndoshta është keq të them, për në periudën e vitit 1987 në Burgun Hetus më mori një në pyetje dhe shumë, të themi lënduar shpirtërisht, ma bëri ju kur nuk do të këndoni. Përgjigja ime ishte... Pas ka pas gabim. Pas ka pas gabim, se përgjigja ime ndaj ati ishte se do të vijet dita që ne ju vetëm që do të këndojmë, po them do të jemi në sheshin e qytetit. Dhe për që di, mu realizoa ju andër, u bësh gjendër. E të tjere letë mendojnë. Edhepse ne do i transmetojmë koncertin tuaj, për gjitha ta që nuk mund të ashojnë të plotë, më tregoni sa këngë interpretuan sonte grupi Uskana. Uskana sonte përvëndon të albumin e vetë, me 13 këngë, për të cilave 8 ishin them playback, kurse një pjesë e tyre u këndua edhe live, dosha u bë mirë që u këndua live, pastaj kishim atë pjesën e programit të lirë për kënaqësi të publikut dhe mendoj se edhe ajo doli mirë, sepse këngëtarët deshin të promovojnë veten në kuptimin se vërtet kanë mundësi dhe din të bëjnë gjën më të mirë. Dhe në plan kemi, veç kemi filluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për sëri të mblidhemi, kemi filluar me punë me përgatitjen e albumit të dytë, mendoj se do të dali shumë më mirë se ky i pari, edhe përvoja tashmë na bën një favor të madh, po edhe përgatitja e këngëve bëhet në studio profesionale në Amerikë. Madje ky album na ka kushtuar rreth $15,000. Një shumë e madhe, po më trego se po e përmend vazhdimisht këtë pjesën që jeni duke u mbledhur në Amerikë. Të gjithë antarët e grupit janë duke jetuar atje për momentin? Dhe sa numëron gjithsej grupi Uskana? Grupi Uskana numëron 5 vetë. Njëri është në Gjermani, Safet Shabani. Me atë me Skype, bisedoni, kur keni mbledhje. Po, egzistojnë gjitha mundësit. I dyti është Nasir Balazhi që jeton në Zvicër, performonte sonte, këndonte. Sali Shabani dhe Ilmi Shabani janë vlezër, jetojnë në Amerikë, në Chicago konkretisht. Por kur duhet të punojmë, ne mblidhemi në Chicago. Atje janë kushtet tepër të mira. Sali Shabani ka edhe studion e vete profesionale, por ku vjen puna e incizimeve, kuptohet se i bëjmë në studio me njerës profesional të ati drejtimi, inxhinier të zërit e kështu me radhë Pra ndaj them se puna më e favorshme për ne është të mblidhemi gjithmonë në Amerikë. Unë jam i vetmi në Kërçov, presi për cilë gjithmonë shokët, por kur më merë mali, shkoj edhe në Amerikë. Dhe ti je i vetmi që sonte nuk ngjite në skenë për të performuar, apo gaboj? Ashtu është, por unë kisha një detyrë
Si organizator. Më dha një detyrë të re, ta udhëheq gjithë këtë eveniment. Nuk e di, ishte hera e parë për mua, por sidoqoftë, mendoj se ia dola. Keq mirë, publiku është ai që fal edhe gabimet. Jo, ishte një koncert i realizuar mënyrë të përkryer, sepse edhe unë po e shijoja shumë atje. Më trego cila është kënga yte preferuar nga gjithë kjo album? Ato të fundit më dukën pak më i kishë ruajtur më përqef. Baj Zamani është një këngë e përpunuar, një verzion me kitara, këndohet, sepse këngëtari, jo vetëm që e pa porosin e dhimbjes emocionale të lidhshmërisë shpirtërore me Uskanën, por edhe kur është momenti i fundit të japi jetën, edhe në mos arrin qëllimit të vijë në Kërçovë i gjallë, ai lë atë amanetin e tij në Uskanën time kur të kaloni, thuni se vdiq ai djalë i ri. Dhe kjo është ai realiteti i hidhur se shumë njerëz fatkeqësisht kërçovar dekada janë në Amerikë dhe nuk arrinë të varrosin në Kërçovë. Ky mesazh i kësaj këngë është tepër prekës emocionues dhe unë nuk e dëshiroj që atë fat kërçovarët ta kenë të varrosin në Amerikë. Fundja atdheu është atdhe, lidhshmëria është me tokë. Dhe unë e di që Kërçova, si një gjëndër edhe disa prej qyteteve tjera të Maqedonisë, ka shumë mërgimtar, të cilët fatmirësisht nuk harron që të vinë dhe të na vizitojnë gjatë periudës së verës. Apo e vrenë këtë atmosferën e mërgimtarve gjatë kësaj vere, njësoj si kur edhe të kaluarat? Si, mërgimtarët për mua janë ajka e qytetit tonë, janë njerëz më të mrekullueshëm. Dhe për fat të keq, njerëzit më të mirë në Kërçovë janë jashtë. Është diaspora e shkëlqyer. Janë njerëz tepër human, njerëz që mbështesin çdo eveniment, njerëz që mbështesin familjarë, njerëz që vërtet u gjendet gjithkujt në çdo situatë. Prandaj them, janë njerëz të përkryer. Një thirrje të bëhet mërgimtarve, ata vinë. Kjo e dëshmoi edhe viti 2013 kur me aeroplanë, me autobusë, erdhen, votuan, brenda një dite dhe u këthujen përsëri në vendin e punës. Vota e tyre bëri që Kërçova të këthet shqiptarve. Po të mos ishin ata, ne asnjëherë nuk do të kishim këtë mundësi që fundja të jemi në këtë skenë. Tani do më tregosh për planet në të ardhmen, po unë këtu i kam edhe... Sepse për gjatë intervistës po e vreja që ju kam kështu mbrava shpinës. Ju faleminderit juve. Si kaluat? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Ne kaluam shumë mirë, i faleminderoj televizionit 21 që na ka dhënë përkrahje, na ka përkushtu këtë mundësinë që të ekspozohemi në publikun shqiptar, na ka mundësu që të bëjmë një kthejes pas 35 vitesh, edhe të shpalosim një material që është diçka ndryshe nga turma e muzikës. Shpresoj se kemi t'i ofrojmë diçka unike publikut dhe dëgjuesve. Dhe je kënaqur. Dhe jemi kënaqur. Jemi kënaqur sidomos, jemi kënaqur nga kërçovarët, nga përmbajtja e stepërme, na përkrahën shumë. Më së miri jo kur e shef se publiku është i kënaqur, jemi edhe ne më të kënaqur. Po ti e shijove çdo moment në skenë? Po si jo, kur e shejon ti publikun, atë e ndjen atë shpirtnisht reflekt. Energjia, po, energjia e publikut e reflektohet edhe të performanca e artistëve. Po, që a vilim përmendit diçka, ka vend për krejt. Antari tjetër, është nasir. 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 Komplet. Një emocion i veçanë. Nga dal. Po, unë me të vërtet, është vështirë gjej fjalë, po, kjo është momenti më i mirë i jetësime. Me të vërtet, tashtë jemi qëtësu pakës, po të shofish publikun, që është shumë vështirë periudhë verore, këshu me dasma, ka që një knajqësia zakonshme, kemi dhënë gjithë të mundshmen që kemi pas mundësi nga energjia jonë, dhe fati e mirë që ne jemi bo, ta mam grupi, uska në është bo komplet Qamili, Saliu, Naseri dhe Mika, dhe me thonë kemi qenë në një nivel të jazakonshëm, kjo nuk besoj se do të harrojt lekt, dhe kjo është një energji për të vazhduar dhe për të ofruar publikun, dhe për të falemderuar këtë publik që ka qenë sante, por shpresojmë në vitet në vijim, do t'i thrasim, do t'na vinë,
Dhe besoj se ky shesh do jetë atje fundi do ta ketë ke stacionin e trenit. Po, po pse jo. Dua t'ju falenderoj edhe juve për pjesëmarrjen, keni bënë. Edhe që ishim sa. Po. Çfarë më tha? Para se të fillonim tha, unë tha jam shumë principial, ta ora 9 fillon, tha që do të filloj. Tash më vjen keq, po me vërtet ashtu është. Jo, ashtu duhet jetë. Po, sigurisht. Me edhe një herë dua t'ju falenderoj shumë se keni bërë një punë shkëlqyer, ne jemi në fillim. Dhe natyrisht që kemi nevojë për televizionet si që është televizioni 21, dhe shpresoj se do të vazhdoni që të na jo të na reklamoni kështu, po të na mundsoni që këngët tona të jehojnë gjithë në troje shqiptare. Kjo është e rëndësishme. Se. Se nuk jeni në fillim, jeni në fillim të diçkaje që e keni lënë gjysë. Kështu më smirë të përshkruat. Në fillim të rikthimit. Në fillim, po, të rikthimit. Trego pak ndivja me albumin e ri, sepse një album e di që do kohë, dhe për kushtim, edhe me që ju jeni pak sa të shpërndar, dikush në Zvicër, dikush në Amerikë, dikush këto, si do ja bëni, kur planifikoni të nisni dhe kur do të publikohet, e keni menduar? Po, albumi ka një të veçantë specifike, më thanë në konceptin e si e kemi bërë, po thuaj se çdo këngë ndërlidhet me një tokë fjalësh që ka të bëjë me Uskanën. Nëse motivi i këngës është ai dashurisë, e bukura do të jetë uskanase. Nëse dhimbja ka të bëjë me njeriu, ajo dhimbje përshkohet te uskanasit. Dhe nëse nostalgjia për vendin është e dikujt, do të jetë për Uskanën. Do thënë kjo është e përbashkëta që e përmbledh gjithë përmbajtjen e albumit. Ne e kemi publikuar tashmë dhe sonte e kemi shpërndar 500 kopje që ka sponsoruar një shoku im nga Amerika. E falenderoj përzemërsisht, ndonë se edhe një herë e prezentova. Dhe hapi i ardhshëm për ne do të jetë pikërisht mundësia që po na jep televizioni juaj TV21. Jemi të ftuar në Prishtinë. Po, në studio atje, nga Fonandjeke. Pase, po, edhe do të performojnë shokët live. Përzemërsisht i falenderoj për ftesën që na e kanë bërë. Mendoj se do të kalojmë jashtëzakonisht bukur dhe ëndra jonë është ashtin nga dal, hap pas hapi ne të dalim edhe para publikut në Prishtinë, sidomos në Shkup, edhe në Tiranë. Këto janë ambicijet tona, nuk friksohemi, jemi shumë mirë të përgatitur, edhe teknikisht besoj se do t'ja dalim. Edhe unë jam sigur që do t'ja dilni, unë ju falimderoj shumë që të gjithve që na dhat një natë të shkëlqyer edhe shpresoj që t'ja kaloni sa më mirë edhe në Prishtinë në 21 gradë për gjithë televizionistët tanë, duhet të na ndiqni vazhdimisht për të parë edhe disa performanca live dhe tani diçka për fund besoj që keni për të thënë. Unë dua të them që kjo që ndodhi sonte na ka dhënë një energji shumë të madhe dhe e mbaj fjalën. Do të ketë këngë edhe shumë këngë tjera të reja. Mendova që po thua e mbaj fjalën se do të ketë dark. Ajo dark është gjithsesi, po sinqerisht po ju them, për fatin e mirë grupi Uskana ka njerëz të mrekullueshëm, vjen keq që po them kështu, po ne për fat mirë kemi edhe këngë që nuk i kemi realizuar dhe kjo energji që kemi mbushur sonte do të na japi mundësi që të vazhdojmë me këngë tona të bukura, si për Kërçovën, edhe për troje gjithë shqiptare, anë mban. Tani, të them diçka, në këtë kohë moderne, interneti në ka dhënë shumë mundësi të bashkëpunojnë në distanca shumë të largëta. Unë në Amerikë, në seri në Zvicër, që Amili këtu gjindet në Kërçovë, kështu një historik të shkurtë ndoshta dëgjuesit tanë dhe publiku tonë nuk e din në biografin tonë, po kemi qenë të shpërndarë që nga vitet 80-ta. E tash në umë nësua me internetin të bashkëpunojnë, në përmjet internetit, buem share file-at, edhe kështu i bëjmë incizimet, shpërndajmë ideat, frymëzohemi nga njëri dhe tjetri. E shfrytëzoni për mirë. E shfrytëzojmë sigurisht për mirë, ja krijuam një material, edhe kur erdhëm këtu për të dhënë promovimin, kur e pam interesin jashtëzakonisht të madh të publikut, kjo na shtyu, na nxiti së tepërmi. Edhe më tutje të vazhdojmë me një vrull më të nxehtë. Krijuam diçka se besoj se në thesarin ton kemi një material edhe shumë kanë kemi pa incizuar. Edhe kështu do të mundësohet, do të japi mundësi publikut tonë të ndëgjuaj shumë këngë të tonat në të ardhme. Me këtë edhe unë, si tha vlau, se kam vlakët, në një mend, po, në kanë motivu për publiku si ashtu edhe ju, me vazhdu punën që kemi ndisë, dhe me ju kryu diçka
material më të re edhe gjithmonë do të mundona që të vazhdojmë këtë punë që kemi nisë. Vjen mirë dhe Qamil? Komplimente ju e njerë. Falinderit. Për sonte. Dhe unë të them edhe një diçka tjetër. Ne si njerës, si intelektual të them kushtimisht, unë mbrujtëm në Universitetin e Prishtinës, unë mbrujtëm me Radio Televizionin e Tiranës, Radio Tiranën, dhe jemi këta që jemi. Në Prishtinë kemi shumë miqë, në përgjithsinë në Kosovë, Prizren, Ferizaj, kështu me radhë, dhe kjo që të ndodhi sonte, në këte eveniment, po them se si kura kemi përbërç, ta performojmë gjithë këtë program edhe në Kosovë, pra në miqëve tanë që vërtet i din këto këngë, i kanë kënduar bashkë me ne kur ishim në vitet e studimeve si student. Shpresojmë se do të kthehet ajo nostalgji të jemi bashkë me ata. Edhe unë uroj që tjetë kështu, ju falimderojmë shumë dhe falimderoj të teleshikuesit ta, ne përshëndetemi nga Uskana dhe shihemi në studio, ju do të qëndroni me ne të nderuar miq, ndoshta mos harroni që grupi Uskana do tjetë edhe në studion e 21 grad për të performuar atje live për të gjithë ju. Thank you, falimderit.